atë anullim që i ka bërë gjykata e Strasburgut shkarkimit dhe kërkesës për cilën e çoi Ardian Fullani pikërisht çështjen e tij në këtë gjykatë. Arsen ka ardhur sot, përgjigja nuk pranohet pra kjo kërkesë e zotit Fullani. Për çfarë motivacion? Për drejtsinë shqiptare, ish guvernatori i Bankës së Shqipërisë zoti Ardian Fullani konsiderohet një njeri i pafajshëm për cilën ka tashmë një vendim të formës prerë, jo vetëm të apelit, por nuk ka pasur më pas edhe ankimime të tjera. E pikërisht për këtë ai nëpërmjet gjykatës administrative ka mundur të fitoj edhe 12 paga si dëm shpërblim për sa i përket largimit nga posti, por edhe arrestimit të tij dhe procesit gjyqësor, masa sigurisë që ai ndaj tij u vendos për disa kohë, që në prokurori Ramadan Troci, i cili e ka ndjekur atë hetim, është urdhëruar aso kohë dhe mbajtur për disa javë në qeli. Ardian Fullani ish guvernatori, por ka pasur edhe proceset të tjera, edhe Elvira Golemi, mos gaboj, antare bordit mbikëqyrës Bankës Shqipërisë, por ka edhe dy persona të dënuar tashmë për 7.5 miliard lek të vjedhur në Bankën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, zoti Fullani ka kërkuar në gjykatën e drejtë njeriu në Strasburg një të drejtë të cilën ai ka pretendimin se i është shkelur nga drejtësia shqiptare, heqja nga mandati i krye guvernatorit apo si i drejtuesit të Bankës së Shqipërisë 17 muaj përpara se sa atij t'i mbaronte mandati, pikërisht për këtë klauzol. Ai është ankuar në Strasburg, por Strasburgu ka refuzuar ta pranojë këtë ankim, duke argumentuar se nuk plotësohen kushtet dhe standardet që kërkon një ankim për t'u depozituar në gjykatën e Strasburgut dhe procesi në Shqipëri ka qenë korrekt. Edhe më herët, në fakt, në gjykatën shqiptare zoti Fullani ka kërkuar jo vetëm dëshpërblimin, por e rikthimin në postin e ish guvernatorit, është pranuar dëmshpërblimi si kërkesë padije apo padije pjesme, por rikthimin në detyrë jo.